Mirë mi që jëmë rikëthyër dhe tashmë do të kemi tëftuar, tre tëftuar special. Do të kemi presidentin e peshëngritjes e lesgjozin, trajnerin e kombëtare, si dhe kampionin e botës në Europë, apo jo, në peshëngritje flasë. Përshëndetje dhe mirë se erdhë, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, faleminderit ju për ftesën. Faleminderit mirë. Si ndihen një njërë në ratë të parë? Shumë. Keni emocion? Si po ecin përgatitjet për kampionatin botëror që do zhvillohet në Shqipëri për moshat 16 vjeç? Faleminderit një për ftesën, është kënaqësi se kemi qenë gjithmonë në këtë studio, është televizioni i cili mbështet peshëngritjen. Unë dua të them që për herë të parë në historinë e Shqipërisë organizohet një kampionat botëror për të rinj në Shqipëri. Është event i jashtëzakonshëm, shumë i rëndësishëm. Federata ka vlerësuar jashtëzakonisht për sa i përket organizimit. Ne kemi marrë të gjitha masat që ky aktivitet ka qenë i rëndësishëm që u besua Shqipërisë të bëhet në nivelet më të larta. Tashmë ne vim me një përvojë shumë të madhe për organizimin e aktiviteteve ndërkombëtare, mbasi vetë presidenti i Federatës Botërore zoti Zhalut e ka quajtur Tiranën kryeqytetin botëror të peshëngritjes. Pra është një vlerësim i jashtëzakonshëm për Shqipërinë, por ne nuk mburremi vetëm me organizimin, por ne mburremi absolutisht dhe me pjesëmarrjen tonë që do jetë shumë dinjitoze në kampionat botëror. Përfiton Shqipëria nga ky aktivitet që do zhvillohet këtu? Unë do them që Shqipëria fiton jashtëzakonisht shumë nga organizimi i një aktiviteti kaq të madh siç është kampionati botëror. Sporti nuk është vetëm sport dhe konkurim, po është dhe turizëm, është dhe ekonomi. Unë të them që shumë sportista nga vëndet të ndryshme të botës, po sidomos ato Afrikës dhe Azis, nuk e njofin Shqiprin, pa jepet mundësia të vinë Shqiprin në përmjet peshgritjes, të vlerësojnë, të shiojnë, të hargjojnë këtu në Shqiprin. Kusha ka mundësuar që kjo kampionat të zhvillohet në Shqiprin? Është bërë një lobing nga Federata Shqiptare Peshgritjet, personalisht edhe nga presidenti, nga dishmëria dhe ndihma jashtëzakonshme e kryetarit të Bashkisë Tiranës tashmë, mik i ngushtë i Federatës Shqiptare të Peshëngritjes, zoti Veliaj, që e falenderoj, ka qenë pjesëmarrës në të gjitha bisedimet që ne kemi marrë një aktivitet kaq të rëndësishëm të parin në histori për Shqipërinë. Tani të kalojmë pak te trajneri. Si po zhvillohen përgatitjet për këtë kampionat? Momentalisht sportistët janë vendosur të gjithë në Durrës për të vazhduar përgatitjet. Si po ecën? Po, është viti i dytë që ne bëjmë grumbullime, 2-3 sezone nga 2-3 muaj. Do të gjej rastin të falenderoj federatën, ministrinë e sporteve për fondet që na kanë dhëruar. Për sa i përket fondeve, i ka marrë peshëngritja fondet? Federata e peshëngritjes ka fondin më të lartë në gjithë federatat e tjera, por mendoj që nuk është janë të kënaqur sportistët. Nuk është fond i mjaftueshëm. Sepse është vetëm e federatë që ne për vitin e kaluar ne kemi marrë rreth 24 medale. Që gjithë sportet së bashku nuk arriti të marrin medalit që ka marrë peshkritja. Dërsa këtë vit ne kemi bën një projekt me presidentin, me kryesin dhe kryesia e trajnerëve që ta dyfishojmë marrjen e medaleve. Kemi aktivitete të rëndësishme, europiane, botërore. A është pranuar kjo kërkesë nga ministria për dyfishuar fondin? Të shi me këto problem për merët presidenti, me kryesin unë për merët me problemin e stërvitjes. Leonardi tha se Leonardi është vetë krye trajner, është president, ka një stazh të jashtëzakonshëm, është faqe e kemi, është qëri me shumë vlera, nuk është brandi, nuk është i bollshëm, jo për federatën, pa varsi se jemi federata më e vlerësuar nga gjithë federatat e tjera, jo se na është bërë hatër. Jemi më të vlerësuar se atletika, se edhe Luiza ka marrë shumë medalje. Por nuk na del ky grant për të arritur ato rezultate që ne kërkojmë. Nga 44 medale që janë marrë për gjithë Shqipërinë, 24 kanë marrë peshëngritja. Ne marrim mbi 10 aktivitete ndërkombëtare sot në botë. Po pse ndodh kjo? Sepse edhe Federata e Atletikës është e pakënaqur dhe ju. Unë do të them dy gjëra, do e shoh në dy pamje. Pamja e parë është që vlerësimi i qeverisë për sa i përket sportit të peshëngritjes për shpërblimet është më i miri në botë. Që do të thotë vetëm Brigencalia, kampioni i botës, ka marrë një shpërblim rreth 280 milion lek të vjetra për vitin 2021. Është një vlerësim i jashtëzakonshëm, por kjo s'do të thotë që bëjmë një ligj shumë të mirë neve për shpërblimet për sportistët dhe të lëmë grandet për gjithë ekipet, për gjithë federatat. Federatat sot presupozojmë djepi sportit shqiptar
ne kemi shumë projekte dhe un kam qenë në studion tuaj dhe kam folur shumë mirë për qeverinë shqiptare për projektin 5 milion dollarësh që u bë për voleybol, basketbollin, masiviteti vërtet largon të rinj nga rruga dhe i kthen drejt palestrave dhe drejt aktiviteteve, por nuk duhet lënë mas dore federatat. Pra, në rast se u bë një projekt 5 milion dollarësh për voleybol, basketbollin për vitin 2022, duhet ishte një projekt tjetër i cili bësh për dy federata, tre federata tjera, jo për peshkritjen, për ciklizmin, për qitjen, për mundjen, dhe të bësh më vonë për peshkritjen, por jo më për basketbol dhe voleybolin, të investojmë, të marrim feedbackun dhe pastaj të kërkojmë te federatat e tjera. Pra duhen bërë sa riparime, sa rregullime, që duhen dhe sugjerime te kryeministri, ke qeveria, po dhe te bashkitë, cilat janë shumë nevojshme të kontribuojnë për çdo federat. Kështu që në këtë kuadër un do të rishaja vëmendjen që të shifet me sy tjetër federatat mbasi ato dhe Shqipëria nuk ka gëzuar deri më sot një medalje olimpike dhe ne pretendojmë ta sjellim këtë medalje olimpike në Francë 2024 me peshqinisat ton Brigant Salja, Erkan Qerimaj, Daniel Godelli, Grena Shorja e shumë sportistë të tjerë. Mirë, ne kemi në studio sot edhe një nga kampionët e peshngritjes, si vendi tretë në Europa, po në botë? Botë, vendi tretë në botë. Në botë. Etion, si ndihesh që je kampion edhe sa vështirë ka qenë për ty të arrish deri këtu? Një ndjesie veçantë. Nuk mund të them e lehtë sepse po bëj gati 7 vite që merrem me këtë sport. Se vjen dita ditës për të arritur majat. Sa vështirë ka qenë për ty dhe është i mjaftueshëm fondi që ty të jep shteti për të stërvitur çdo ditë për të arritur për të marrë medalje në lojrat që zhvillohen? Është vështirë, po deri diku mund të arrij me buxhetin që marr. Mund të arrish. Po. Domethënë ty të mjafton ai buxhet që të jep shteti. Pak a shumë po. Pak a shumë po. Ke luajtur jashtë dhe ke parë edhe kushtet atje. Si është infrastruktura e peshngritjes jashtë më krahasuar me atë të Shqipërisë? Le të themi është në një nivel me Europën. Mirë, më thuaj. Tash i ligji që është bërë për sportin, në gjej rastit falenderoj kryeministrin e Shqipërisë. Atëherë, kemi ardhur për të folur për sportin e peshngritjes dhe për kampionatin e Evropian. Për ligjin që bëni për sportin. Okej, ligjin që bëni për sportin. E kuptoj. Ertjani vet, me vendin e tretë në botë dhe si kampion Evrope, arriti të marrë rreth 5 milion lek për vitin e parë, një fëmijë 17 vjeçar. Kurse këtë vit ne synojmë të marrim 2 fishin, 3 fishin e asaj shumë që morëm vjet. Në 15 medalin që morën vitin në kalu... Sa peshngritës do marrin medalje? Mendoni si do marrin medalje? Si vjetë, unë e bazoj këtë rinjë dhe para të rinjë. Ne kemi rreth 7-8 sportista, kemi edhe 2 femra, 9, ne do mundojnë marrim rreth 30 medalje. Për ty si trajner është me letë shërbisë është djemë në peshngritja apo femra? E vështirë, unë kam i jetë në sport që merrem, të shihë, unë kam 28-9 vjetë trajnerë, vetë peshngritës ka vite, më bëm 50 vjetë sport. Por me punë dhe me disipline do arrisim se zbanë, me projekli, me ligjin që është bënë, neve do të marrim shumë medale. A do në gjithë Shqipëria talent të tjerë përveç Erkan Qerimaj dhe Brigant Salja në peshngritja? Po dhe Brigeni sportisi im është Ertjan Kofsha, po. Engeleta Carja. President, qëfar përndodhë me Evangjeli Velin? Unë dhe shumë nga pytja që bërë të Kofsha, që i the se si janë kushtet tashmë në palestra dhe infrastruktura për sportin. Unë dhe them që jemi në nivele europiane, botërore, dhe mu them jemi më të mira kushte. Unë kam një palestrë fantastike për ekipin kombëtar, është grumbulluar ekipi të rinjve në një resort, që s'duhet të them për reklam e emrin fare këtu, kushte fantastike që dhe të huajt i kanë zili kushtet të cilat federata i ka dhënë. Me sa kemi kontaktuar së bashku, keni marrë për të trajnuar këto sportist, një trajner nga Polonia. Po, duke parë që unë kam trajnera me shumë perspektivë, si kur i trajneri Nartoska, Eglantina Kalemi, po dhe shumë sportist, Artur Lagja, shumë sportistat të tjerë, trajnerët të tjerë, unë kam kryer në prioritet. Asë njëherë se kemi vlerësuar unë si president dhe bëjë autokritik dhe në studion tuaj, trajnerat, vlerën e trajnerit. Trajneri nuk është vetëm trajner, trajneri është prim, është pedagog, pasaj është trajner. Dhe i kam dhënë një rëndësi dhe një mbështetje të jashtëzakonshme këtyre njerëzve, të cilët prodhojnë kampiona shumë të mëdhenj.
Unë do të them ka marrë një trener polak, i cili ka nxjerr kampiona olimpike dhe kampiona botërore. Për të parë dhe për të ballafaquar politikat dhe programet që kemi ne sot me botën. Ertioni është stërvitur nga ai trener? Dhe ne kuptojmë sot që edhe absolutisht Ertioni bashkë me Nardin dhe dihet mendimet, trajnimi është gati i barabart, nivel barabart. Pra trenerat tonë janë të barabart me trenerat e niveleve botërore. Kjo është kënaqësi për mua, ne kemi marrë trener, mësojmë nga ai, ne mësojmë nga njëri tjetri, shkëmbejmë eksperjenca dhe prodhojmë kampionë e Evropës dhe botës së shërt, Tiani, Enkeleda, e Samuel Rasa e shumë të tjerë. Ne kemi një filozofi e dashur, që zvendësimin e brezave të peshkënicave, që do të thotë, Erkan Qelimaj, Daniel Godelli, Bliken Salja, Krenar Shorja, shumë sportista të tjerë, do zvendësohen nga këta sportista të rinj dhe është jemi unikal në botë në zëvendësimin e brezave. Kemi shumë vende të tjera. Ka shumë për të folur për këtë temp ose na lejon koha televizive. Pyetja që do të bëja është çfarë po ndodh me Evangjeli Velin? Evangjeli Veli, një sportiste e cila është stërvitur në Greqi, performoi në mënyrë të jashtëzakonshme në kampionatin evropian, doli sportistja më e mirë e aktivitetit. Momentalisht ajo është kapur pozitive në testin e parë antidoping. Ne kemi rezervat tona, i kemi shprehur, duhet jemi pak të rezervuar në për studio, por duhet them që një medalje e pamerituar na dëmton shumë, peshkritja është dëmtuar. Se duhet jeni të rezervuar në studio. Peshkritja është dëmtuar shumë nga fenomeni antidoping, ne vazhdimisht kemi bërë seminare, tashmë është absolutisht dopingu është personali sportistit, as për trajnerin dhe as për federatën. Dhe është një sportiste me përvojë. Dhe unë them që një sportiste më provojë si Evangjeli Veli që ka bërë rreth 10 teste antidoping dhe ka dalë negative, në kampionat europian ajo del pozitive, unë jam shumë dyshues dhe duhet të jem i vëmendshëm për sportistat e tjerë. Si ka një vendim përfundimtar për këtë çështje? Akoma nuk kemi një përgjigje përfundimtare, është në panel, është në kas. Ne presim përgjigjen dhe pasaj do flasim. Po disa muaj që është në pritje kjo përgjigje. Normalisht ka një vonesë të pajustifikueshme nga ITA dhe nga KASI. Vazhdimisht ne çojmë imele, por kemi parasysh që KASI dhe ITA përgjigjen kur ata e mendojnë dhe kur ata përcaktojnë analizat e sakta dhe elementët përbërës të dëmshëm për sportin dhe për sportistat. Dhe ne nuk mund bëjmë presion mbi ato institucione. Ne presim një email, që të shpremi, por i kemi thënë gjithkuj sportisti që kapet pozitiv dojtë i përjashtuar nga Federata Shqiptare për gjithë jetën. Nuk kam më tolerancë. Kush është fajtor për këto raste, si pas teje? Vetë sportisti. Vetë sportisti. Vetë sportisti kategorikisht. Tashmë edhe ITA, Federata Botërore dhe Komiteti Olimpik Botëror ka përcaktuar sportistin fajtor mbasi ne, Federata Botërore dhe ITA nuk na sjell më email për sportistin kur i bëhet kontrolli dhe testi. Ja çon vetë sportistit. Jemi out, federata e ka përjashtuar. Pse? Pse? Se vetë Federata Botërore dhe Komiteti Olimpik ka pas shumë rezerva në përcaktimin e sportistave pozitiv ose negativ. Dhe kanë bërë një zgjidhje për mua perfekte që asnjëri mos ta di se çfarë bën sportisti dhe kush kapet. Objektivat e tua për 2023-in si sportist? Po, janë 4 gara, kampionati evropian i triturve, kampionati evropian i UIZ-s. Në cilat të gara mund të marrësh medalje ti? Kampionati evropian UIZ-a, që do zhvillohet në Bukuresht, Rumanisë, atë shpresoj dhe atje marr një medalje. Mirë, shumë faleminderit, ishte kënaqësi që ju kisha të ftuar dhe shpresojmë që të kemi sa më shumë medalje nga sportistët tanë. Kështë edhe misioni për sot, miq, faleminderit që na ndoqët, do të shihemi nesër në orën 16:30.